Komuna e Gjilanit ka nënshkruar marrëveshjen me zëvendës ministrin e Ministrisë së Administrimit të Pushtetit Lokal për projektin e ndërtimit infrastrukturor në lagjen Porodin të Gjilanit. Drejtori Shërbimeve Publike, Infrastruktur dhe Banim, Naser Korça, ka thënë se Gjilani ka fituar një grant për performancë të mirë në vlerë prej 299.000 euro. Vlera e grantit është 299.000 e diçka centa pak, po vlera projektit rok shifrën 587 milijara. Në këtë projekt është para po gjithë rehabilitimi i kanalizimit edhe shtrimi i rjetit të ri të kanalizimit në lagjën e Porodinit, edhe pastaj asfaltimi i gjitha rrugëve për gjatë brezit ka kalon në kanalizimi. Do me thonë, këtë vetë lagja ashtu quajtur Porodin do të merë pamje krejt tjetër, edhe do të kompletohet e gjithë infrastruktura nëntokësore dhe rrugore. Ju e dini, vitin e kaluar ne kemi fillu projektin e ujësiecit, është në masën 90% e përfunduar. Tash do të fillojmë domethënë me kanalizim së pari, pastaj edhe me asfaltimin e rrugëve. Korça po ashtu ka thënë se ky projekt pritet të përfundoj brenda këtij viti, gjersa ka bërë me dije se pasi të kryhen të gjitha procedurat ligjore të prokurimit, punimet do të fillojnë me njëherë. Kam bërë pregaditjet për iniciimin e procedurës prokurimit, tash jemi të prit kodin e projektit nga Ministria Financave dhe Pushtetit Lokal për bozotimin e mjeteve, është një procedurë e cila duhet para shpalljes së aktivitetit prokurimit. Edhe po besoj që në ka fundi javës tjetër me u shpall aktiviteti i prokurimit, i merë dhe në 30 ditë kohë, do më tonë lidhja kontratës nëse gjithë shka shkon në regull, nuk kemi ankesa, edhe pastaj në rastin më të keshë fundi i prillit me pas kontratën në nënshkrum edhe me fillu punimet. Drejtori Korça ka thënë se Gjilani është në vazhdën e projekteve të cilat për shkak të sezonit dimror ishin lënë në gjysmë. Tani me që po përmirsohet moti, projekti për zgjerimin e rrugëve në fshatin Cërnic veç ka nisur nga operatori kontraktuar Tali. Ai gjithashtu tha se edhe operatorët tjerë do të vazhdojnë implementimin e projekteve të cilat ishin ndërprerë për shkak të kushteve atmosferike. Korça ka njoftuar se Drejtoria e Shërbimeve Publike ka iniciuar edhe projekte tjera për kanalizimin fekal. Projekte tjera që i kemi iniciuar si Drejtoria e Shërbimeve Publike është kanalizimi fekal në rrugën e Kumanoves. Ju e dini, ne e kemi një kontrat për rrugën e Kumanoves nga viti i kaluar, po segmenti ka kalon kanalizimi, nuk është asfaltu dhe kemi marrë si prioritet që s'pari të bëjmë kanalizimin fekal edhe pastaj të vazhdohet me punimet në atë segment rrugës për asfaltin. Gjithashtu kemi iniciuar procedurat e prokurimit për dy fshatrat Bukur të Mëllat që janë në periferit qytetit, Livoqi i Olt dhe Livoqi i Epër, që në bashkarisht dikon në projekti si projekti rok shifrën në rrëth 1 milion euro, më danë është të parapame edhe kanalizimet fekale edhe asfaltimet të rrugëve. Jonë në total dikon mbi 38 rrugica cilat kanë me ushtru në dy livoqet, në Livoqtorit dhe Livoqtepër. Ndryshe, si pas drejtorit Korça, Gjilani ka edhe projekte tjera të cilat pritet të nënshkruhen dhe investohen nga Ministria e Infrastrukturës. Projekte këto që janë investime milionshe dhe janë siguruar nga kryetari komunës Gjilanit Lutfi Haziri dhe nga Ministria e Infrastrukturës.